Nëse flasim për kryetarin Doshi. Po, për të përgjigjur pyetjes. Unë tërhiqem pak kur vjen puna për të bërë komplimenta drejtuesve dhe në jetën time marrëdhënien me prorë direkt, qoftë në forca speciale, qoftë në pedagogji, kam pas terribël, shumë keq. Por në këtë rast dy fjalë të mira mund t'ia them. Me Tom Doshin si ke? Shumë të mira. Është babaxhan si mik e si kryetar. Se mos u kanë dërguar ndonjëherë si forca speciale te Toma. Absolutisht jo. Nuk ka pas nevojë Toma, mundësisht Toma është ai që është promotori kryesor i rendit edhe i sigurisë. Edhe këtë gjë e thot poshtë e lartë, mundësisht me atë deklaratën e famshme sa doli nga Spaku, tha të shkrihet Spaku me votat tona, kjo nuk ndodh kurse si. Pra votat e PSD-s janë për Spakun deri në fund dhe Spaku të rri e të mbijetojë. Pastaj për këto forca speciale as i ka shkuar ndonjëherë mend, as nuk ka pas ndonjë tangente. Si mik dhe si babaxhan kryetar, ka lënë mundësinë që të rinjt sot në PSD të shpalosin platformën e tyre, edhe pse ndonjëherë ne dukem sikur bëjmë opozitari. Sepse ne kritikojmë në disa gjëra të dukeni. Jo, ne bëjmë realisht opozitarin, pra nismat që unë kam, propozimet që unë kam, ato që kanë kolegët e mi, janë për një Shqipëri më të mirë. Fundja, sot kryeministri Shqipërisë 3 herë drejtuesi i vendit ton, ka dalë dhe thotë më jepni mandatin e 4, sepse unë dua të bëj një Shqipëri më të mirë. Pra ai vetë di që ka mangësi. A duhet ta marri Edi Rama një mandat të 4 për ju? Unë e kam propozuar, për mua limitimi në 2 mandate do ishte gjëja më e bukur dhe nuk i tërhiqem dhe do ta çoj përpara, jo vetëm këtu, por rektor, president federatash, kryeministër, kryetar bashkie, çdo person tjetër që ka një post publik nuk duhet bëjë më shumë se 2 mandate. Kryetarët e bashkisë kanë deri në 3 mandate. Deri në 3, aq më keq, kryeministri e ka të palimituar. Pra, kur nuk i bën punët e mira për 2, nuk i bën as për 20. Për këtë arsye, unë i qëndroj nismës time dhe më duhet t'ja përgjigje që jo, nuk e meriton mandatin e 4. Pra mund ta marri e majta, mund ta marri... Të janë propozime që mbështeten edhe nga partia apo janë thjesht individuale? Pa diskutim, partia ka programin e saj elektoral. Por ama çdo kandidat... Janë të propozime në programin elektoral të partisë? Jo, ky propozim konkret nuk është në programin e partisë. Por është një nismë që unë si kandidat e çoj përpara dhe kam një mbështetje nga Partia Socialdemokrate, po jo të vendosur dhe të shkruar zezën në të bardhë në program.